Jemi rikthyer dashur miq, jemi drejt për së drejti në pjesën e tretë të Lindon. Do të ndalemi tani në fakt lidhet pak edhe me atë çfarë diskutuam pak më herët me Glendi Tafajin pra se rreth kampionatit evropian, sepse e gjithë projektorët e rrezikut pra edhe të sigurisë sa i përket rrezikut terrorist kanë qenë tek kampionati evropian. Por në fakt, për fat të mirë, deri tani nuk ka pasur element të cilët janë evidentuar përveç një rasti dyshuar dje përballë Stade de France, ku luaj ndeshja mes Francës dhe Islandës, gjë që më pas sigurisht nuk rezultoi, paktën publikisht nuk është thënë se ekzistonte një mundësi për një akt terrorist. Megjithatë, nuk kanë munguar akt terroriste. Debati më i madh është pikërisht rreth terrorizmit dhe rreth asaj çfarë po ndodh. Turqia është në shënjestër, shumë vende tjera të paktën perëndimit janë gjithnjë më të rrezikuara. Por çfarë po ndodh? Si po zgjerohet dhe si po përhapet rreziku terrorist në gjithë botën, të shohim dhe të diskutojmë të gjithë elementet që çojnë drejt kësaj frike me një njohës shumë mirë, është pedagog, njohës shumë i mirë i çështjeve të sigurisë, Ilir Kalemaj, unë e kam kënaqësi që e kam gjithmonë në studio. Mirë se edhe profesor, faleminderit. Faleminderit. Mund të themi që terrorizmi ka filluar të ndryshojë, po themi, interesat të objektivit. Kemi një Turqi që për herë të parë thuhet që është goditur nga ISIS, për kemi rastin e aeroportit. Një kampionat evropian që kaloi pa u rrezikuar, të paktën deri tani, flasim me gjithë hijet e frikshme që kishte rreth rrotull, madje shumë njerëz kanë pasur frikë shkojnë në kampionatin evropian vetëm nga miraku se mos ndodhin gjëra të tilla. Çfarë si mund ta përkufizojmë statu quo-n aktualisht të terrorizmit? Absolutisht, Patrik. Në fakt, po ti referohemi, ju referuat vetëm ngjarjes të djeshme, ku rezultoi të ishte, do të thotë, mos kishte një rrezik real. Pastaj tani nuk kushton që kishte diçka. Por ka pasur një ngjarje tjetër para një jave, ku 14 persona janë arrestuar në Bruksel në përgatitje të një akti terrorist përgjatë ndeshjes Belgjik-Itali. Fatmirësisht, mendojmë që u parandaluan në kohë, pra ishte një rjet i organizuar. Duhet të thënë që Brukseli është zemra e organizimeve të tilla. Dhe sulmet në Bataklan. Si ka mundësi, pse Brukseli? Se gjithmonë e dëgjojmë këtë diskutim dhe nuk e shtrojmë dot akoma të qartë se pse. Kjo është shumë interesante në fakt, sepse në qoftë se në Francë, për shembull, pritej dhe është argumentuar me faktin që janë brezi i marginalizuar, i emigrantëve të brezit dytë, të cilët nuk janë përshtatur plotësisht me jetën franceze për si rezultat i asimilimit të sistemit francez kështu me radh. Ajo që ndodh në Belgjik, në fakt, ku është një nga vendet më liberale në Europë për sa i përket integrimit të shtresave të ndryshme, pra ka një sistem multikulturor të mirëfillt, mund të themi, ka më shumë xhami Brukseli se Riadi apo kryeqyteti i Iranit Teherani. Pse ka ndodhur pikërisht, dhe po të marrim parasysh faktin që disa nga terroristët të cilët kryen aktet në Paris vinin prej Brukselit, Molenbeekut, lagjës fatkeqe të tij, atëherë situata paraqitet akoma më serioze. U mendoj që janë disa elementë, ku elementi më kryesor është mungesa e koordinimit të forcave të sigurisë, si ka pasur shumë sinjale edhe për ngjarjet që ndodhen, madje Turqia ka qenë atko njëna para lajmëruset për disa nga identitetet e terroristëve në fjalë, por që nuk u morën si duket seriozisht nga ana e Belgjikës. Arsyet mund të jenë të shumë fishta. Një është vetë Bashkimi Evropian ka mungesë koordinimi në politikën e mbrojtjes dhe të sigurisë, ai që quhet kolona e dytë që vjen ka traktati Maastrichtit, dhe që është ende ndërqeveritare, pra nuk kemi një koordinim të mirëfillt të elementeve të inteligjencës dhe të policimit dhe të sigurisë dhe në kolonën e dytë dhe në kolonën e tretë. Ndryshe fjala bie me Britaninë e Madhe, për shembull, që është pjesë e sistemit të 5 yjeve bashkë me Zelandën e Re, Australinë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ata bashkë ndajnë informacion dhe Kanadan në kohë reale dhe natyrisht kanë një sistem shumë të sofistikuar të koordinimit dhe parandalimit të sulmeve terroriste. Europa ende ka një rrugë të gjatë për të bërë dhe ne nuk dim pas Brexit se sa kjo do e ndihmoj procesin e thellimit për fshir koordinime të mirë të organit inteligjencës, apo do të parandaloj duke quar në atë që skeptikët tonë shpërbërje të saj. Kjo ngellet për të parë, por fakti është që përqëndrimi në Francë, në kulmin e kampionatit evropian, për të kryer një akt terrorist, është gjithmonë i pranishëm, sepse në fund të fundit, çfarë duan terroristët të mbjellin panik, në nuk është fakti që humbin jetën 1, 10, apo 100 persona, sulmi kryesor është për përhapjen e panikut në masë, veçanërisht tani që ISIS po humbet territor
në lindjen e mesme. Humbi para ca ditësh Fallujën, që ishte një nga epicentrat e veta, Kobane, dhe në Irak dhe në Siri, po mos harojmë, ju përmendët faktin që terrorizmi ka goditur në Turqi së fundmi, ISIS më saktë, sepse në Turqi është goditur 7 herë nga janari deri tani që po flasim. Por nëse në 6 rastet më parshme kanë qenë kurdët, pas paktën këtu janë akuzuar. Paktën sipas Ankaras, është thënë. Gjithmonë, sipas akuzës që vjen nga Ankaraja, miqtë e kurdët nuk e dinë se ka pasur një rast që e kanë marrë zyrtarisht përsipër ndonjë prej sulmeve. Tani ajo është politike në fund fundit, sepse vet brenda kurdëve duhet thënë shumë shkurt për publikun që kurdët janë në 5 shtete. Ata ndenë në Irak, dhe në Siri, dhe kryesisht në Irak, në Siri, dhe në Turqi. Dhe këtu bëjmë fjalë, për shembull, kurdët e Siris dhe të Irakut, janë drejt krijimit, në fakt e kanë materializuar, kanë kryuar një de facto, një autonomi të një shtetit pavarur kurd, i cili, natyrisht, qëllimi përfundimtar i tyre është krijimi i një shteti sovran. Kjo gjë kundërshtet në mënyrë të prerë nga Turqia, e frikë e një irredentizëm i bashkimi me kurdët e Turqisë, ndërkohë që mbështetet realisht, materialisht, dhe politikisht nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Rusia, madje dhe Gjermania, e cila ka mbështetur ushtarakisht, ka trajnuar dhe ka dhënë ndihmë financiare. Pse? Sepse ata janë kundështari numër 1 i ISIS me trupa toksore. Pra peshmerga turke, kurde, që u bëndet famshe për shkak të pjesëmarrjes së femrave në luftë. Kobanë, sidomos, ishin shumë të rëndësishme. Absolutisht. Ndërkohë që Turqia veçanërisht ka quajtur grup terrorist një fraksion të PKK-s, dhe vetë PKK, po sidomos një fraksion i saj. Është situatë ngjashme me Irën, njëherë një kohë ku një grup u nda me Ira pas marrëveshjes së arritjes Ira me Londrën. Dhe ai grup ka marrë përsipër disa sulme, megjithatë kjo ngelet shumë e dyshimt sepse disa prej sulmeve, sikundër ju e that, nuk janë marrë përsipër dhe Turqia ja ka atribuar apo ja ka faturuar pikërisht këtij fraksioni, ndërkohë që ISIS deri në këto momente nuk është akuzuar drejt për drejt faktën për ngjarjet e këtij viti, me përjashtim të ngjarjes fundit të aeroportit. Pse? Pse ndodh tani që ISIS i kthehet Turqisë? Sepse ka ndodhur disa, nëse marrim sulmin e fundit, ëh? Sepse ka ndodhur disa ndryshime tektonike në gjeopolitikën e rajonit, përfshirë Turqinë. Një nga këto është parafrimi i Turqisë me Rusinë, nëse kemi parë edhe së fundmi, ku vëmre për herë të parë pas disa muajsh. Dominuan interesat ekonomike, profesor. Absolutisht janë interesat ekonomike, po janë dhe disa interesa tjera që mund të materializohet me një koalicion të gjerë kundër ISIS, ndër të tjera. Në anë tjetër është parafrimi i Turqisë me Izraelin. Pra kemi pasur një marrëveshje me Izraelin, që e rikonfirmon marrëveshjen geopolitike të tyre, e cila për disa dekada me radhë ka qenë qendrore për rajonin, aq më tepër tani merr peshë të rëndësishme pas defaktorizimit të fuqive të tjera rajonale si Egjiptit për shembull apo deri diku Arabisë Saudite dhe Iranit, kështu që Turqia synon të vazhdojë atë politikën e neo-otomanizmit që të konfirmohet si një fuqi superfuqi rajonale. Dhe natyrisht impakti ekonomik që ka marrëdhëniet e saj me Rusinë, marrëdhëniet e saj me Izraelin, janë absolutisht qendrore në këtë. Nga ana tjetër është marrëdhënia delikate e Turqisë me Bashkimin Evropian. Mos harojmë që para pak kohësh Turqia arriti një marrëveshje me Bashkimin Evropian, e cila presupozonte mbajtjen atyre fluksit të refugjatëve, janë diku te 2.8 milion vetëm në Turqi sot. Dhe natyrisht kjo i përgjigjet dhe pyetjes suaj sepse Turqia është më atakueshme nga terrorizmi. Sepse është më kollaj për të atakuar Turqinë. Është në kufi, ka 2.8 milion refugjat, mjaftojnë disa prej tyre të jenë të infiltruar dhe mund në çdo moment të kryejë një. Por për tani që të gjithë refugjatët kthehen përsëri në Turqi mbas absolutisht në brigjet. Tani marrveshja nuk është fiksa ashtu, marrveshja është që këta kthehen në Turqi dhe Turqia pastaj këta i rialokon në vendet e BE-s. Po për shkak të mungesës së funksionimit dhe koordinimit të shpëndarjes së kuotave brenda BE-s, atëherë kjo gjë bën që të ngelet pesha hë për hë Turqinë, ndërkohë që janë disa elemente tjera të marrëveshjes, për shembull marrëveshja 3 miliardë euro që Turqia do merrte, fakt Turqia ka kërkuar 3 plus 3, pra 6 miliardë euro, është ideja e liberalizimit të vizave që Turqia ka kërkuar dhe kjo ishte një arsye pse presidenti Erdogan ju kthye Bashkimi Evropian duke thënë që ju nuk e keni respektuar pjesën tuaj të marrëveshjes, dhe ndoshta një arsye pse u zvendçua ish-kryeministri Davutoglu, që ishte arkitekt i marrëveshjes. Për të rikthyer tek terrorizmi, është në ekspansion apo në rrudhje, sepse nëse ju përmendët rastin e Fallujës dhe Kobanë, pra ku por harrojmë se sigurisht nuk është vetëm territor terrorizmi. Absolut. Kjo është problemi i terrorizmit pa kufi, profesor. Absolutisht, së fundi vetëm dje kemi pasur 125 të vdekur në një shpërtim në Bagdad. Sa vëmendje merr në media ndërkombëtare, kjo është tjetër gjë. Kemi pasur nga vendet europiane, sigurisht ne ishim në Afganistan, kishim një shpërtim para 2-3 ditësh, kemi pasur në Pakistan, rreth 750 të vdekur brenda një viti e kështu me radhë. Ju e thot me shumë drejtë që
terrorizmi sot është i delokalizuar. Aq më tepër kur bëjmë fjalë për ISIS si një pasus mjaft më sofistikuar dhe rrezikshëm se Al-Qaeda në kulmin e saj. Kjo për arsye sepse ISIS funksionon nga njëra anë si një ai ashtu quajtur i shteti islamik apo i cili kontrollon territoren në Irak dhe në Siri, nga ana tjetër ka një të ashtu quajtur kalif i të cilit i kanë dhënë besnikrit forcë të ndryshme që shtrihen nga Libia dhe mos harojmë që në Libi për shkak ata janë një element qendror i kërcënimit të sigurisë, i cili është adresuar dhe në Asamblenë e NATO-s në Tiranë dhe në samitin e NATO-s në Poloni, si njëra elementet qendror të rrezikshmërisë për shkak se kontrollojnë vijën bregdetare dhe jo vetëm ISIS po dhe një organizatë tjetër e rrezikshme islamike, e cila kontrollon qeverinë e Tripolit, e cila është përgjegjëse për vrasjen e ish ambasadorit amerikan, dhe të cilët kontrollojnë fluksin e refugjatëve në Mesdhe. Tjetër bëjnë gjithë ndërlidhjen e kalimit të refugjatëve drejt Mesdhe. Apo mund të flasim për Boko Haram, e cila sipas disa ekspertëve është organizata më e rrezikshme ekstremiste terroriste sot në botë, për shkak të impaktit që ata kanë, pra numrit të vrasjeve, pengmarrjeve e tjerë e tjerë. Autoriteti që kanë në pjesën afrikane? Absolutisht, do me thënë, janë disa sulme që kanë ndodhur në Afrikë, pavarësisht vëmendjes që ato kanë marrë, në Afrikën nën Sahariane, në Mali e tjerë me radhë, kanë ndodhur në Jemen, për shembull është një shtet sot i cili është ndoshta më keq se Afganistani dhe se Iraku, përsa i përket asaj që po ndodh aty brenda, pavarësisht se përsëri merr pak vëmendje. Po pse kaq pak vëmendje? Flasim për një epokë të luftës së madhe përballë terrorizmit, ndërkohë që ato që janë vërtet elementet, siç e përmendët ju me drejtë, nuk e marrin vëmendjen e perëndimit dhe pastaj perëndimi sigurisht duket sikur gjendet vetëm në formacion pritje. Po nuk e marrin vëmendjen për disa arsye, para për shkak të përfshirjes së aktorëve rajonal, për shembull në Jemen është përfshirë Arabia Saudite në mënyrë agresive dhe duke qenë se është një aleat gjeopolitik i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, si dhe partner ekonomik, ndërhyrja ka qenë me kufizuar për ta kundërshtuar këtë ndërhyrje, e cila natyrisht ka prodhuar dhe pasoja të tjera. Për sa i përket Libisë, vëmendja shumë më e madhe tashmë që flasim, dhe për këtë arsye dy samitet e NATO-s kanë pasur në pikë synimi kryesor të saj trajtimin e kësaj çështje, për shkak sepse kërcënohet vetë Europa, kërcënohet afluksi i refugjatëve, kërcënohet terroristë të infiltruar potencialisht, kërcënohet nga vetë fakti që situata e brendshme është kaotike dhe e cila prodhon dhe eksporton terrorizëm, ku eksporton? Eksporton Tunizi, eksporton Marok, eksporton në Algjeri. Për shumë mos ju harua që para pak kohësh në Tunizi, u qëllua me Kalishnikov në zonë turistike, mos të harrojmë që Tunizia ka qenë një destinacionet kryesore turistike në Mesdhe, me standarde si të Francës. Sepse synimi terrorizmit është pikërisht që t'i bëjnë këto vende vulnerabël dhe t'i bëjnë që të heqin dorë nga atashimi apo nga prospekti tyre për integrime rajonale dhe për t'u parafruar me pjesën tjetër të Europës. Mos të harrojmë që në Egjipt tashmë është goditur industria e turizmit në mënyrë të jashtëzakonshme. Sharm el-Sheikh ka qenë një destinacion i preferuar nga shqiptarët e rusët, të cilët e mbi popullonin, dhe sot që flasim aty kanë ngelur si një ghost town, pra kanë ngelur si një qytet fantazëm, i cili ka mungesë të jashtëzakonshme turistësh dhe të cilët ndikon ekonominë e vendit. Mjafton të ju përmend vetëm një shifër. Gjithë rajoni i Menës, i cili po merr vëmendje të jashtëzakonshme ndërkombëtare sot që flasim, pra lindje mesme dhe Afrika Veriore, ka një rritje ekonomike për më pak se 3% dhe pretendohet që këtë vit që ne jemi, rritja ekonomike do shkojë maksimumi te 1.5%. Kjo është dramatike. Pas ka qashme me rritjen tonë, profesor. Jo, po rritja është gjithon kontekstuale. Këto vënde duhet të rritje me shifra dy shifrore në mënyrë që të kenë fatin të t'i bashkangjiten mesatare së besë për 100 vitet e ashëm. Pra, fakti që ato kanë pësuar një, në mënyrë kaq dramatike, një rënje ekonomike, nga ana tjetër kemi mungesë të shtresës mesme, absolutisht ju keni drejt, kanë shumë karakteristikat e Shqipërisë, pra mungesë të shtresës së mesme, popullsi të re, ata kanë probleme edhe të tjera, pastaj që kanë një popullsi të re, pak burime, kanë papunësi shumë të lartë, veçanërisht të rinj, kanë mungesë edukimi, veçanërisht për femrat, e tjerë e tjerë, kanë regjime autoritare, të cilat ndalojnë çdo lloj opozicioni dhe kanë atë problemin tjetër pastaj që na janë sekularët, sekularistët autoritar, në anën tjetër janë vllazëria myslimane me gjithë metastazat e saj dhe filialet e ISIS dhe Al-Qaedës, kështu që situata është jashtëzakonisht fragjile. Ajo që është quajtur diku pranverë arabe, sot po flitet gjithmonë më tepër për një dimër arab i cili është rikthyer jo vetëm në gatishmën arabik, por edhe në lindjen e mesme dhe në Afrikën e Veriut. Ato janë të lidhura kulturalisht, gjeografikisht e kështu me radhë.
Europa pse është gjithnjë më shumë në shënjestër, më pak Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo zonat e tjera që gjithsesi janë përfshirë në këto veprime të koordinuara apo të pakoordinuara shpeshherë ndaj terrorizmit. Pyetja shumë e drejtë në fakt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur disa sulme në të kaluar, mos të harojmë që terrorizmi ndërkombëtar është futur për herë të parë në atë që quhet studime të sigurisë ndërkombëtare. Në vitet 70, pra është bërë për herë të parë problem kërcënimi me terroristët palestinez, të cilët borën pengë avion në atë kohë me 11 pjesëmarrës së lojrave olimpike në Berlin, Izraelit, dhe mandej kanë ndodhur disa pengëmarrje të ngjashme, por asnjëherë nuk ka qenë problem. Kanë pasur një ngjarje në 1993-shin, atë që quhet World Trade Center në New York, por dëmet ishin mjaft vogla, të kufizuara, ndërkohë që ajo që ndodhi me Al-Qaeda-n në 11 shtator, ndryshoi rrënjësisht qasjen amerikane ndaj fenomenit. Ajo që ndodhi brenda përbrenda Amerikës, duhet të thënë që Amerika ka disa organe shumë të fuqishme të inteligjencës, brenda dhe të jashtme, si CIA, si FBI, si NSA, e tjera me radhë, por ajo që ndodhi u krijuar një super organizat, Homeland Security, e cila mbronte sigurinë e brendshme dhe koordinonte dhe arriti të kishte më shumë se 180.000 punonjës federal të punësuar dhe mbulonte çdo gjë nga siguria e digave, urave, centraleve bërthamor, deri te parandalimi i sulmeve të mundshme terroriste në aeroporte e kështu me radhë. Dhe ajo që ndodhi si rezultat i kësaj, ishte fakti që duke pasur shërbim shumë më të mirë inteligjencë dhe koordinimi, u parandalua mjaft sulme që në ajo kohë. Natyrisht, Shtetet e Bashkuara ne dëgjojmë herë pas here që ka një person i cili shkonte vret punonjësit apo në shkollë hapësirë. Kjo është e pamundur të parandalojë, ajo njihet si uqër të vetmuar. Por ajo që ka ndodhur, a futen tek organizimi i mirëfill terrorist këto ngjarje? Kemi rastin e sulmit në lokalin e personave LGBT që ishin para disa ditë, mu futen tek organizimet e mirëfillta, pra ju i thatë u gjithë vetëmuar, po dikush i ka lidhur, në përgjithësi janë lidhur me veprimet terroriste, dhe kjo ngjarje. Shumë sakt. Në fakt, sot që flasim, ka një debat shumë të madhë Shtetet e Bashkuara Amerikës. Mjafton të ju përmend vetëm një rast, i cili lidh FBI-n me Apple-in, me organizatën Apple. FBI i kërkoj pas ngjarjes, në fakt, para kësa ngjarje, ka qenë ngjarje tjetër i ati personit me origin nga Pakistani, i cili ishte Amerikan, në fakt, ishte lindë në Amerikë, i martuar me një grua e cila kishte origin nga Arabia Saudite, kishte studuar në medrese në Pakistan, dhe mund të flasim për këtë, do me thënë, Arabia Saudite është një kërstëtim kryesor rajonal për shkak të financimit të medreseve nga Egjiptin, Pakistan. Dhe pastaj, këta këshin shkuar në Amerikë, pra këj ishin një orë online, këshin shkuar në Amerikë, këshin bërë një vajzë, këshin lënë vajzën të prindrit, këshin shkuar të zyrat e ku punon të personin fjallë, dhe kështë apur zjarë duke vrarë gjithë kolegët e punës. Dhe pasaj këshin edhe vetën e erë. Ani pyetja që shtroi ishte, me drejta FBI kërkonte të dhënat nga Apple-i të komunikimeve të tyre me njëri tjetrin dhe me jashtë. Në mënyrë që të siguroni prova materiale, se kush janë këto celula, si financojnë, si lidhen me organizata DEG, filizat, celulat ISIS, apo të Al-Qaedës në Pakistan, në Arabi Saudite dhe gjithë. Apple-i refuzoi, në fakt, UEP të dënat, duke ruajtur parimin e privatësisë dhe natyrisht të drejtave civile, duke marë parasysh fakti që është një kompani, një nga kompani më nda në botë, me madhja në fakt përsa i përket stoku të saj, frika e Apple-it ishte që duke lejuar këtë rast të vetëm, kjo do kryon të precedent për rastet të ngjashme nga FBI-a. Qështja shkoj një gjukatë në fakt, ajo që ndodhi realisht, FBI-a nuk priti vendimin e gjukatës, në fakt ajo që ndodhi ishte paradoksale, sepse punsoj një haker, dhe shumë që pagua hakerit ishte dikut e 1.6-1.8 milion dolar amerikan, apo një grupi hakerash, nuk jam shumë i sigur për këtë, për të bërë të mundur zhblokimin e këtij telefoni, ato që një janë të njohura të ruajtura në cloud. Dhe mandej, ndërkoj që çështja vazhdonte me Apple-in, një prokuror federal në New York kërkoj të dhëna mbi 170 personave të ndryshëm të akuzuar për vendimit kriminale. Dhe ky është një debat i vazhdon sot e kësaj dite, në rastin konkret FBI-a e zgjidhi nëpërmjet hakerave, dhe ajo që u tha ishte që ishte shumë e vlefshme dhënia e kësaj shumë e parash për informacionin që ata kishin marrë në këmbim. Ky është një debat i vazhdon sot e kësaj dite, në Shtetet e Bashkuara po dhe në Europë. Pra debati se deri ku duhet të shkojnë ligjet federale apo ligjet antiterrorizëm. Kjo le të kuptohet se Amerika është pak më e angazhuar dhe më e sigurt, pra ka marrë masa më efikase për sigurinë, ndërsa Europa
për shkak të atyre problemeve që thatë ju pak më parë, pra që nuk është koordinuar mirë, nuk ka një strategji të përbashkët, siguri jeti e tjerë, është një shënjestër më e kollajt për ISIS. Ajo një dhe e dyta është fakti pikrisht e ky debat. Jo, te debati, pra, te debati mes prioritizimit, siguria kombëtare apo drejtat civile. Në Amerikë ka fituar e para. Pra, pas ato që më dhe, madje janë bërë dhe sondazhe që tregonin se mbi 65% e banorëve e amerikanëve mbështesnin këto ata që quhet akti patriotik, megjithëse mund të cënoheshin deri diku të drejtat civile në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që në Europë është e kundërta. Për shembull, presidenti Holland pas fillimit të ngjarjeve në Francë u shpreh që ne nuk do ndryshojmë mënyrën tonë të jetesës. Kryeministri belg pas ngjarjeve që ndodhin në Belgjikë, ka thënë një gjë, ne nuk do ndryshojmë mënyrën tonë të jetesës. Pra terrorizmi synon të godasi mënyrën tonë të jetesës dhe ne nuk do ta lejojmë këtë gjë. Po të shkonin në aeroportin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, kontrolli fizik që u bëhet është shumë më i rrept se sa ai që bëhet në Europë. Në anën tjetër Europa në përshkak të marrëveshjes Schengeni, që jo të gjitha vendet e BE-s e kanë, por e kanë disa vende që janë dhe jo të BE-s, për shembull Norvegjia apo Zvicra, bën të mundur që të kemi kalim të kufish në mënyrë më ndoshta më të lehtë se sa ndodh brenda dhe brenda për brenda Shteteve Bashkuara të Amerikës, por mos të marr pastaj faktin që të shkosh në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ti duhet të kalosh nëpër filtra shumë të rrep sigurie. Mjafton të përmendim faktin e refugjatëve. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë marrë deri tani diku te 7000 gjithsej, dhe harku kohor ka qenë diku te 14-15 ditë që këta janë filtruar, janë pyetur në kampe të tjera dhe bëhet fjalë të marrin diku te 15000 shtesë sipas asaj që premtoi presidenti Obama. Dhe këta do kalojnë një filtër shumë të gjerë, apo Britania e Madhe i kalonë në të njëjtin proces, ku këta intervistohen, merren psikolog, sigurojnë informacione shtesë, në mënyrë që të sigurojnë që s'do ketë një terrorist mundshëm. Ndërkohë që në Europë është e pa mundur kjo që të kontrollojë gjithaj fluks refugjatësh që vinë nga Libia tani apo që vinë nga Turqia deri dje. Mund ndryshoj diçka në politikën amerikane apo në politikën e terrorizmit, po themi, nëse mund ta quajmë politikë, raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës ndryshimet prezidenciale. Se Obama njihet për politikën e tij të butë, në fakt, edhe është munduar t'rregohet i kujdesshëm në mënyrën edhe se si ka trajtuar elementet apo faktori shtetet apo faktorët e ndikuar nga terrorizmi. Mund të jetë një Donald Trump presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës që ka premtuar mure garde për të ndaluar paktën fushat elektorale. Absolutisht. Ju keni shumë drejt, por në fakt ajo që ka premtuar zoti Trump, terrorizmi nuk ndalet me mure. Muret që ai ka premtuar kanë të bëjnë me Meksikën. Po nga Meksika nuk vin terrorist, vin meksikan. Si shembull, tek radikalizmi që ka ai në politikën në raport me atë çfarë mund ta shigjetoj. E keni shumë të saktë sepse është premtimi i tij elektoral. Por fakti është që pak vëmendje i është kushtuar këtij dimensioni, që ti vërtet ke prioritet shkatrimin e terrorizmit ndërkombëtar. Po nuk është domosdoshmërisht rritja apara, duhet të thënë që sot që ne flasim, se politika amerikane pak ndryshon nga presidenti në president, republikan apo demokrat. Po këtë rrezikon ndryshoj shumë. Nuk e di. Vështirë. Kjo është përshtypja. Vështirë të ndryshoj. Po thulesh aty ndoshta te vendi ndryshojnë pak. Vështirë të ndryshoj, sepse në Amerikë çdo herë që ndryshon presidenti, ndryshojnë pozicionin e punës maksimumi 7000 persona. Vetëm Pentagoni ka të punësuar direkt 1.5 milion punonjës dhe indirekt 2 milion të tjerë. Imagjinoni sa ka vetë departamenti i shtetit, shtëpi e bardhë, gjithë sistemi federal dhe sistemi shteteve. Nuk ndryshojnë gjithë administratën? 95% të tyre janë njerëz të cilët nuk ndryshojnë, pavarësisht se kush është president. Dhe këta njerëz përbëjnë pikrisht fibrën burokratike të atij shtetit gigant, i cili pavarësisht se kush do të jetë president, gjasat që të kemi ndryshime dramatike në politikë të jashtme janë shumë të vogla. Duhet të thënë që për hitës së vërtetës, presidenti Obama, megjithëse është gjykuar shumë i butë në lidhje me çështjen e terrorizmit dhe të tjerë, dhe ky është debat që vazhdon dhe brenda Shteteve Bashkuara të Amerikës, realisht nuk është fikse kështu, sepse sulmet me dron, të cilët tërhoqën shumë kritika në fakt nga grupet e drejtave të njerëzit e tjerë, u 10 fishuan pasardhjes së presidentit Obama në pushtet dhe ndër të tjera kanë shkaktuar edhe dëme në civil, po kanë ekzekutuar edhe mjaft terrorist. Numri 2 i ISIS së fundmi u vran nga një sulm i tillë. Për mos të thënë pastaj dhe sulmet të tjera si kapja e Bin Ladenit dhe ekzekutimi i tij dhe tjera u ndodhën në administrimin e Obamas. Po ashtu ka arritur traktate të rëndësishme ndërkombëtare si traktati me Europën i tregtisë, traktati me Iranin dhe traktati me Kubën, pavarësisht se mund të jenë kritikuar për qasje ndryshme. Por vetë Obama e ka paranuar që dështimi më i madh i politikës së jashtme është situata në Libi dhe situata në Siri. Të dyja këto, për shembull, në rastin e Libisë, sepse ishte ndërhyrje NATO-s nën bekimin dhe udhëqen amerikanëve, dhe sot jemi në një situatë një shteti në kolaps, dhe situata në Siri ku amerikanët trajnuan mbi 3000
personat të cilët e shpenzuar një buxhet diku te gjysmë miliard dollar dhe sot nuk gjenden në teren as 14 prej tyre, arsye nga më të ndryshme. Kështu që këto janë dështimet të ndatë administratës Obama në fushën e politikës jashtë. Kam një pyetje që mund të duket pak naive, profesor, por të paktën mua më duket logjike. Si ka mundësi që Al-Qaeda, nëse përmendet Bin Laden, u shkri në kuptimin e rolit të saj strategjik në terrorist që ka qenë në Afganistan, Pakistan, edhe më pas në sigurisht në rajone tjera, në Jemen ka qenë shumë e fuqishme. Duket sikur nuk flitet më për Al-Qaeden. Mos ndoshta ngrihen shpeshherë tigra prej letre në kuptimin që pastaj shpërndahen dhe vinë në forma të ndryshme. Është e vërtetë, në fakt, Al-Qaeda kishte një disa specifika. E para ishte lidhur ngushtësisht me regjimin e Talibanit. Në momentin që ky regjim u godit, pavarësisht se sot është duke u riaktivizuar sërish në Afganistan, për shkak të mungesës prezencës së trupave amerikane, një tjetër debat shumë i madh në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sot janë 7500 trupa aty. Gjeneralët po kërkojnë dhe republikanët shtimin e trupave, Obama ka premtuar që do i tërheqë, nuk dimë se çfarë do ndodhi. Talibanët janë faktori politik më i rëndësishëm sot që flasim në Afganistan. Por gjithsesi në atë moment, pas kaputjes së mbështetjes nga ana e regjimit të Talibanit, Al-Qaeda u gjen pa një bazë në mirëfillt territoriale. Së dyti, Al-Qaeda ishte shumë e varur nga personaliteti i Osama Bin Ladenit dhe nga koordinimi që në shkallë botërore që i bëj pikërisht kësaj gjë. Së treti, duhet të thënë që mënyra se si organizonte Al-Qaeda ishte ndryshme nga mënyra se si është organizuar ISIS. ISIS të paktën projektohet të formojë një kalifati dhe kjo është bërë jo pa ndërgjegje apo jo rastësisht, sepse ideja është që grupet të ndryshme terroriste, të cilat të operojnë në mënyrë të pavarur dhe në një farë mënyrë të lidhura ngushtësisht me territorin ku ato janë, nga Boko Haram në Nigeri deri te ISIS në Jemen apo në Libi, operojnë në mënyrë krejtësisht autonome, por ato i kanë shpallur besnikëri kalifit. Pra në një farë mënyrë ato kanë shumë pak lidhje, ato marrin as pak logjistik nga ISIS në Siri dhe Irak, nuk marrin as pak ndihmë financiare apo materiale, flasim ushtarake. Por nga ana tjetër, ato quhen sikur janë nën komandë me një kalifi suprem. Nga ana tjetër, vetë ISIS brenda Irakut dhe Sirisë, pjesa më të madhe të këshillit të udhëqës që ka, janë ish punonjës civil të regjimit të Saddam Husseinit, të partisë Batiste. Pra që të regonë që kemi të bëjmë një organizatë e cila ka të bëjë ndoshta as pak me fen, dhe ka të bëjë shumë si një strukturë kriminale, e cila është ngritur për përfitime, natyrisht edhe për të rikapur ato përfitimet e umbura, privilegjet e umbura, janë antar të inteligjencës dhe sigurisë të regjimit të Saddamit dhe antar burokrat, për shembull numri 2 i ISIS ishte kryefinancieri, i cili kishte luajtur një rol të ngjashëm në regjimin e Saddam Husseinit. Pra kemi të bëjmë me një grupim oportunistësh. Ata që ata bëjnë me shumë efikasitet është që rekrutojnë të huaj, luftar të huaj, jihadist, të cilët përdoren si mish për top. Në fakt, një pjesë e tyre e pranojnë sepse ju zhbëra vashtruri, një pjesë nuk e di këtë realitet, shkojnë atje, kërkojnë të tërhiqen, po alternativa është ose të vriten ose të shkojnë, ata përdoren ose si mish për top në luftimet direkte ose si kamikaz. Dhe në fakt, ata që janë vetë sirian dhe iraken, që janë banor të zonë, shumë pak prej tyre shkojnë të luftojnë në vijën e parë të Sunit apo përdoren. Dhe ky është një paradoks, domethënë që dhe ky është arsyeja pse ISIS vazhdon dhe amplifikon sulmet në vende të ndryshme në Europë apo gjithë, në mënyrë që të krijojë rekrutërinj, bazën për rekrutërinj, për të krijuar mundësin apo për të portretizuar veten si një organizatë globale me fuqi dhe aftësi për të goditur kudo dhe gjithandaj dhe natyrisht efektet hollywoodiane të videove të saj, të kuruara në mënyrë regjizoriale, kanë bërë që të shumëfishojnë këtë efekt. Po se sa realisht është ISIS fuqishëm sot që ne flasim, kjo ka një pikpyetje shumë të madhe. Mos harrojmë që sulmet amerikane të para disa ditësh në kundërpërgjigje me ngjarjet që ndodhën dhe në Ankara, shkaktuan një dëm të jashtëzakonshëm. Ishin diku te 750 luftarë të ISIS, të cilët u goditën në mënyrë drejtpërdrejtë përfshin numrin 2 të ISIS. Në anën tjetër janë humbur miliona dollar nga ky operacion, pra nga ISIS, nga buxheti i tij. Nga ana tjetër, rikapja e disa prej këtyre pozicioneve strategjike, që përfshin dhe pushtet e naftës, kanë bërë që ISIS të mbasi një të ardhur tjetër të konsiderueshme, kështu që se sa do jetë jetëgjatësia e ISIS në atë është në pikë pyetje. Një diçka të fundit, profesor, duke pas parasysh këtë situatë në cilën sot bota do të përballet në mënyrë frontale me terrorizmin apo do të vazhdojmë të jemi ende në rrezikun e
papriturës me terrorizëm. Një ekspert ndërkombëtar i shohim territoret, ë, se absolutisht. Duke qenë se të ISIS po ndërton territore dhe po ndërton një kalifat siç dhe kalifati supozohet të ketë edhe territore. Absolutisht. Në fakt një ekspert i njohur ndërkombëtar i kundër terrorizmit ka thënë diçka shumë interesante. ISIS dhe organizata të tjera terroriste të ngjashme janë duke kryer një network global mjaft të rrezikshëm. Ajo që duhet të bëjnë shtetet perëndimore veçanërisht, të cilët kanë marrë dhe udhëheqjen e kësaj aleance anti-ISIS, duhet të krijojnë një network akoma më të fuqishëm. Pra do të thotë që ne duhet të operojmë duke qenë se këto janë lufta jo konvencionale, pak logjika që ti të ndërtosh ushtrime të fortë apo të shpenzosh më shumë. Shumë amerikanët sot që ne flasim shpenzojnë 10% të buxhetit tyre për më shumë se çdo vend tjetër i NATO-s për ushtrim. Dhe do të thonë ata shpenzojnë diku te 600 miliard dollar në vit, ndërkohë që Rusia, e cila ka arritur 3 fish investimet në fushën e ushtrisë pas zgjarjeve në Ukrainë etj., sot shpenzon diku te 46 miliard. Pra shikoni se sa është diferenca e asaj që shpenzohet. Por ideja është të shpenzohet në mënyrë smart. Pra jo të shpenzohet sot ti nuk mund ta luftosh dot ISIS është shumë kollaj për të luftuar në ground, si thuhet. Problemi është se si mund të luftohet kur ai zgjedh këto që quhen si shinjestra soft, pra të buta, dhe ku godet mund të godet në zemër Parisit, Londrës, të Bruxellit e kështu me radhë. Atëre, mënyra më efikase për ta luftuar këtë gjë është rritet shërbimet e të investohet mjaftueshëm në shërbimet e kundër inteligjencës, në mënyrë që të rritet mbledhjet informacion në kohë reale për të parandaluar sulme të ngjashme. Dhe kjo duket që është dhe drejtimi që ka marrë fundit pak në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në Europë gjithmonë situata është pak më ndryshe për shkak të mungesës koordinimit për cilën ne folëm dhe për shkak të krizave të shumëfishta me të cilat vetë BE-a është duke ballafaquar tani. Është kriza e Eurozonës, Brexit, është kriza në kufit e jashtëm, si për shembull Ukraina, është kriza me Greqinë, e cila ende nuk është e kaluar shtotësisht, rritja e ngadalt ekonomike kështu me radhë. Zjerimi po i ngadalt në vende të cilat potencialisht kanë qenë, pra deri tani të paktën kanë qenë potencialisht të prekura nga luftëtarët, siç e tham pra gjithë. Vendet e Ballkanit perëndimor. Pikish pra që nëse BE-a do vazhdoj të mbajë akoma larg, sigurisht rreziku është më shumë të afrohen gjithanë. Pra i ka gjitha kufit e hapur Europa, ky është problemi. Profesor, faleminderit shumë për bisedën. Ishte shumë e këndshme. Miq, faleminderit edhe që na ndoqët. Sigurisht ishte një bisedë e rëndësishme kjo për të kuptuar mënyrën se si funksionon dhe si duhet përballim dhe çfarë po përballim realisht, nga njëherë nuk e kuptojmë as vetë se çfarë përballemi, patyshim që është shumë e rëndësishme të dimë shumë element. Faleminderit që na ndoqët, takojmë nesër. Mirupafshim.